pse Trumpi ne beson? Trumpi tha, unë tha, do shkoj të takohen me Kim Jong-un. Jemi dakord se do të vi pastaj në realitet. Shkoj e takoj. Tha, ky tha ka bombë bërthamore, tha, dhe ky është i fuqishëm, tha, nuk do merrem me këtë, tha. Dhe këtë tha e ndihmon Kina. Tha, unë tha dalta nga marrëveshja me Iranin, doli nga marrëveshja me Iranin. Edhe i firmoste nga Afganistani. I firmoste ato letrat, edhe janë nxirrte qytetarëve. Për çfarë? Për t'i thënë çfarë? Ti thosh të dëgjoj, atë që unë them për ta bërë, e bëj. Këto të majtët, një pjesë e smajtës, jo e gjithë e majta, po një pjesë e smajtës, çfarë bën? Influencon opinionin publik në një lloj kuptimi me këto think tanket e tjerë dhe çka, se çka ka me shoqëri civile e kështu ashtu, dhe thot, dëgjoj thot, kemi bërë një raport dhe mua më del që ju shqiptarët jetoni mirë. Ore, po ne shqiptarët nuk jetojmë mirë se raporti mund vijë nga Brukseli, po ne nuk e ndjejmë vetë kështu. Jo, jo, ne kemi një raport të ai që ju shqiptarët jetoni mirë. Amerikani i thjesht i thoshte Trumpit, ore, mua ka ikur vendi punës. Ky demokrati që vjen thot mua, jo, ti ke një vend pune. Amerikani i thjesht i thoshte Trumpit, ore, un kam grua dhe kalamaj. Ky demokrati shkonte dhe i thoshte, jo, çështja e identitetit seksual është një çështje shumë e rëndësishme. Dhe ky i thoshte, ore, un s'kam para në xhep, thoshte. Charles de Gaulle. Kompania ime thoshte ka ikur në Kin. Tani vim në Shqipëri. Tani vim në doktorin, tani vim, tani vim. Po se e the gjithën këtë. Të gjithën këtë e thash për këtë lloj gjë. Vim në Shqipëri. Berisha nis dhe thot, këtu thot ka deep state, dakor. Dhe thot është sigurimi i shtetit, është kjo është ajo, gjithë i din këtë lloj gjë. Nuk e besojmë pse, sepse i thonë rep, po dhe ti nga ndej erdhe tani tani, çfarë po na thuhet kjo lloj gjëje? Ti thonë është legjitim Berisha kur e thot këtë. Po kjo pra është çështja, se Berisha gjitha që thot i ka sakta. Pyetja është pse nuk e beson njeri. Se se ti thua, ti... varet kush i thot, jo pra, varet çfarë thot, nuk ka punuar, ka punuar të shumë Rama kundër imazhit. I thot Erën dhe Marksi prap. A pra i thot Ramës. E keq e Berisha vet, e shkuara e tij. Dhe më fal.